Rastet me COVID-19 në Shqipëri po rriten ditët e fundit dhe të gjithë pacientët që ndodhen të shtruar në spitalin infektiv rezultojnë të kenë qenë të pavaksinuar. Në një video mesazh të shpërndar nga Ministria e Shëndetësisë, mjeku Dhimitër Kraja thotë se zgjidhja logjike e valës që po kanos vendin ton, por jo vetëm, është marrja të dyja dozave të njërës prej vaksinave anti-COVID për t'i dhënë në këtë mënyrë fund pandemisë. Me që ndodhemi në një moment të ri, të rjedhës pandemisë COVID-19 në vendin tonë, mendojmë se është e arsyeshme të vëmë në dukje disa dukuri që janë të rëndësishme për një sensibilizim më të mirë dhe më të përshtatshëm me situatën që kalojmë. Prej disa ditësh, ndodhemi në një moment të tillë që në spitalin në COVID-1, ku edhe po flasim, ka disa të dhëna të reja. Nga pikpamja statistikore, kemi një shtim të vlerësueshëm të rasteve. Një karakteristikë e përbashkët e këtyre, epidemiologjike, e cila aktualisht merr një rëndësi shumë të madhe, është se të sëmurët janë të tërë të pavaksinuar. Pra virusi mund të arrijë një konkluzion të vlefshëm. Virusi qarkullon në Shqipëri ende duke ruetur infektueshmërin e ti, pra shkatësin e ti për të gjuajtur, për të kapur dhe për të infektuar të pavaksinuarit. Virusi gjithashtu ruan agresivitetin e ti, e të gjitha këto çojnë në një konkluzion logjik. Duhet të vaksinohemi të tërë. Duhet të vaksinohemi në mënyrën e plotë. Jo bëm një pjesë të dozën e parë të vaksinës dhe nuk plotësojmë dozën e dytë. Dhe e fundit është që veç vaksinimit i cili tashmë është detyra numër 1 e tërë shqiptarëve, është se duhet të respektojmë të gjitha rregullat e parandalimit të përhapjes të sëmundjes. Në 24 orët e fundit, nga 3.316 testimet kryera në vënd, u zbuluan 30 raste të reja, dërsa u shënuan viktima apar pas një muaje, pa fatalitete. 1.158.303 vaksinime anti-Covid janë kryer që prej fillimit të këti procesi, ku 507.623 qytetar kanë marrë të dyja dozat.